42 senator republikan si janë pajtuar me vendimin e presidentit Biden që Polonia mos ta pajis me aeroplan luftarak Ukrajinën përmes bazës aerore të SBA-ve në Gjermani. Ata i kanë dërguar letër Bidenit ku i kërkojnë që të pajis urgjentisht Ukrajinën me aeroplan luftarak. Për refuzimin e SBA-ve që Polonia përmes bazës amerikane në Gjermani t'i dërgoj avion luftarak Ukrajinës në përballjen me agresionin rus, shefi të shtëpisë së Bardhë i kanë dërguar dje letër 42 senator republikan ku i bëjnë thirrje që urgjentisht të rishikojë opsionet për të armatosur Ukrainën me aeroplan luftarak dhe sisteme për mbrojtje ajrore. Sekretari i mbrojtjes Austin i tha ministrit polak të mbrojtjes se SBA-t nuk e mbështesin transferimin e aeroplanëve luftarak MiG-29 të forcat ajrore të Ukrainës në këtë kohë. Tha sekretari i shtypit i Pentagonit John Kirby, qoftë nga Polonia duke i transferuar ato në Ukrainë me mbushjen e flotës së Polonisë nga SBA ose duke transferuar MiG-29 të Polonisë në SBA për t'ia dhënë më pas Ukrainës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.